Numri i turistëve në qarkun Dibër është rritur. Këtë e deklaron prefekti i qarkut Dibër, Nexhbedin Shehu, si kryetari i task forcës për mbarvajtjen e sezonit turistik. Ajo që është më rëndësishme në këtë sezon është ofrimi i shërbimit shëndetësor parësor në qendrat shëndetësore ku ka më shumë fluks lëvizje. Prefekti Shehu shton se të gjitha zonat janë plotësuar me shërbim shëndetësor ku në qendra ofrohet 24 orë në 24, ndërsa shërbimet ambulatore do të jenë në gatishmëri. Nga ana tjetër, prefekti Nexhbedin Shehu shpreh se në të gjitha pikat turistike janë vendosur edhe kontakte të shërbimeve të emergjencës për t'i ardhur në ndihmë çdo turisti që ka nevojë për to. Çdo ditë më shumë shohim më shumë turistë në qarkun e Dibrës. Kryesisht turistët vizitojnë zonat malore, bëjnë hiking, luginën e Drinit dhe të Matit për qëllime turistike. Janë me qindra e mira turistë çdo ditë që vizitojnë Dibrën. Unë para 3-4 ditësh kemi patur javën e kaluar, në fund të javën e kaluar, kemi pas një takim me task forcën e ngritur sipas vendimit të qeverisë për sezonin turistik, si gjithë qarqet tjera në qarkun Dibër. Kemi marrë informacion dhe komunikuar për masat që kanë marrë bashkitë dhe operatorët dhe drejtoritë tjera që kanë detyrë në fushën e turizmit, policia, shëndetësia, transporti etj. Në masën përgjithësi janë marrë të mira, edhe po i përgjigjen ritmeve të shtuara të turizmit. Në fushën e nxehtësisë, siç pyetët, ka shërbime 24 orë në qendrat shëndetësore, pjesën më të madhe qendrës ku ka flukse. Kemi në zonat thella, meqense ka edhe hiking, ku kemi stane, njësitë vendore të kujdesit shëndetësor, pra shërbimi parësor, kanë instruktuar njerëz dhe kanë nxjerrë kuti ndihmë shpestë, po thuhen gjitha vargmalën e Korabit, ku kemi bazho, stane, janë instruktuar njerëz dhe kanë shku kuti ndihmë shpestë për t'u ardhur ndihmë momentet e para nëse kemi raste pickimesh apo lëndimesh nga lëvizjet e gjata etj. Marrë shkas edhe nga praktikat e vitit të kaluar. Po kështu masa janë marrë edhe me afishimin e numrave të telefonave për t'u ardhur ndihmë turistëve. Nuk kemi shqetësime deri në këtë momente, gjithçka është sipas parashikimeve. Ofrimi i shërbimit shëndetësor parësor në zonat më të frekuentuara në qarkun Dibër do t'i shërbente turizmit malor.